Të dashur shqiptarë, kush është Maria Karistianu? Ç'është kjo femër? Është udhëheqësja e Shpresës për Demokraci në Greqi, e cila u bë politikane, njëlloj siç po bëhen këto demonstruesit e flamingove. Është i njëjti skenar që është bërë në Greqi, do bëhet dhe në Shqipëri. Kjo ishte një pedagoge e zakonshme dhe një mjeke, e cila madje nuk shpërndante antibiotik Pra ishte kundër antibiotikëve, ishte tipi Cakos, po varianti femër dhe tipi Kocaqit nacionaliste. Populiste nacionaliste që nuk i përdorte dhe vaksinat, kjo bëhet shumë popullore në Greqi, pastaj djali i saj digjet pa dashje në një aksident hekurudhor të tempit. Qeveria greke e mbyll këtë ngjarje sepse ky ishte një tren ushtarak i fshehtë. Dhe ka qenë sabotim në fakt nga një organizatë e fshehtë greke e majtë. Kështu thonë burimet ushtarake. Tani shumë veta të pafajshëm vdiqën dhe një gjë e tillë mund të ndodhi në demonstratat tona. Prandaj mos dilni në demonstrata. Do ndodhë diçka e tmerrshme, ju paralajmëroj. E njëjta gjë ndodhi dhe në Greqi dhe kjo lëvizje e shpresës për demokraci është pasqyruar në Shqipëri. I njëjti emër në parullat që janë shfaqur të Sorosit. Pra është i njëjti skenar, do përdoret dhe në Shqipëri. Ideja është për të zhdukur edhe klasën politike të Berishës edhe të Edi Ramës. Pra edhe të majtën dhe të djathtën dhe të futet një forcë e tretë politike e Sorosit. Do të bëhet komplet kaos në Shqipëri. Sistemi dypartiak është shumë i dobishëm dhe kjo vihet në Amerikë. Dhe Amerika është një qytet shtet i Washingtonit, në fakt, mbi qytet shtetet e tjera, mbivendoset politika e Washingtonit në të gjitha shtetet e tjera dhe është si një perandori e vogël e qëndrueshme deri tani. Pra nuk ka demokraci, janë dy partitë kryesore politike që një herë merr pushtetin njëra parti, pastaj tjetra. Kështu ka qenë në Shqipëri dhe kështu do të vazhdojë. S'është e domosdoshme të lindi një parti e tretë për ta bërë rrëmujë Shqipërinë, sepse asnjëra nga këto parti s'do e ketë shumicën për të bërë ndryshime politike të rëndësishme. Në fakt, e njëjta gjë ndodhi në Greqi. Partia e Mitsotaqisit ka 26% të votave dhe partia e Maria, të cilës djali i vdiq pra në një aksident hekurudhor, ajo fitoi rreth 41% të votave. Por asgjë s'ndryshoi në Greqi, njerëzit janë shumë të dëshpëruar. Po ikin në masë në Greqi, emigrantë, njëlloj si në Shqipëri. Është e pandalshme kjo. Pra, ky skenar që ndodhi në Greqi do bëhet dhe në Shqipëri. Ajo që më shqetëson nuk është viktimat e pafajshme që do ndodhin, e sigurt, se shqiptarët janë drilon, por ka ndodhur një fenomen shumë i shëmtuar që ngjarjet politike të Greqisë janë eksportuar në Shqipëri dhe pasqyrohen me hollësi sikur të ishte Greqia vendi ynë ose ne pjesë e Greqisë. E njëjta gjë ka ndodhur në vitet 1944 deri në 1948 në Shqipëri, kur Shqipëria u bë praktikisht Republika e 7 e ish Jugosllavisë. Vinin lajmet për udhëheqësin Tito, për ushtrinë nacional çlirimtare të përbashkët, thuhej atëherë, jugosllave dhe shqiptare, u harrua çështja e Kosovës, të drejtat e shqiptarëve në Maqedoni, në Mal të Zi, u sheshuan fare dhe Shqipëria filloi të bëhej pjesë e arealit jugosllav. Deri në atë shkallë sa që ari i Shqipërisë me kamion është çuar pra në Beograd. I gjithë ari shqiptar që kishte mbetur mbas vjedhjes nga mbreti Zog. Kjo është e tmerrshme. Enver Hoxha mblodhi të gjithë florinjtë, vathët, unazat e njerëzve të klasës së shtresës së mesme, i ngarkoi në kamion dhe i çoi në Beograd. Dhe u bë shkrirja ekonomike e Beogradit dhe Tiranës. E njëjta gjë po ndodh midis Shqipërisë dhe Greqisë, është hequr pika kufitare e Sarandës dhe e Dhërmiut. Gjoja janë marrë nga oligarkët, është hequr kufiri midis Shqipërisë dhe Greqisë. Nuk ekziston. Madje flamuri grek valvitet në qytetet e jugut të Shqipërisë, edhe në Tiranë. Situata është shumë e rëndë. Pra, jo që u bë me Shqipërinë, që u fut në ish Jugosllavi, Po bëhet sot me miratimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Po bëhet shkrirja e Shqipërisë me Greqinë dhe aty do futet dhe Kosova si ish koloni e lashtë greke. Të gjitha emrat e qyteteve ilire, pellazge në Kosovë, Maqedoni, Mal të Zi dhe në Shqipëri janë greke. Që të gjitha. Dhe ilirët, pellazgët, ishin fise greke, quhen grekët e veriut. Nuk flasin shqip. Janë 224.000 pllaka të strehuara në bodrumet e Akademisë së Shkencave, që janë në greqisht, do duhen 622 vjet për t'i botuar. Pra, shtypi shqiptar po shkrihet me shtypin grek, problemet greke po sillen në Shqipëri, por problemet tona nuk dëgjohen fare në Greqi, nuk e dinë ata për çfarë po flasim ne. Tani unë do ja sjell artikullin dhe ju do shikoni që gjithnjë e më shumë po pasqyrohen ngjarje politike greke në gazetat shqiptare, a thua sikur ne të ishim një shtet i vetëm. Pra është bërë shkrirja me Greqinë. Është e tmerrshme. Shikoni vetë. Politika e zisë. A do ta tronditë kjo grua skenën politike greke? Momenti mbarte nota teatrale, por rreziku ishte më se i vërtetë. Maria Karystianou, nëna që u shndërrua në simbol të kërkesës për transparencë në Greqi pas katastrofës hekurudhore të Tempit në vitin 2023, nuk është më thjesht një aktiviste. Ajo është tashmë një kandidate për t'u ngjitur në pushtet. Aksidenti i Tempit shkaktoi vdekjen e 57 personave, pjesa më e madhe e të cilëve studentë të rinj, kur një tren udhëtarësh u përplas kokë më kokë me një tren mallrash në Greqinë qendrore, më 28 shkurt të vitit 2023. Midis viktimave ishte edhe vajza 19 vjeçare e Karystianout, Martha. Ajo që pasoi ishte një nga lëvizjet qytetare më të gjata që Greqia kishte parë që nga koha e krizës financiare. Manifestime të mëdha, beteja ligjore dhe një fushatë për llogaridhënie, e cila kapërceu vazhdimisht aftësinë e establishmentit politik për ta menaxhuar apo frenuar atë. Vitin e kaluar, Karystianou ndihmoi në daljen në sheshe të qindra mijëra njerëzve në demonstratat më të mëdha që Greqia kishte parë prej vitesh. Muajin e kaluar, ajo e kanalizoi atë energji në lëvizjen Elpida Gia, shpresë për demokracinë. Nga mjeke pediatre në një udhëheqëse anti-establishment. Përpara tragjedisë së Tempit, Karystianou ishte krejtësisht e panjohur për publikun e gjerë grek. Pediatre në Kalamaria të Selanikut, ajo ishte, sipas pacientëve që e njihnin, një mjeke e përkushtuar ndaj parimeve më të mira të mjekësisë moderne, e kujdesshme me antibiotikët dhe e vëmendshme ndaj asaj që organizmi mund të bënte vetë. Një nga pacientët e saj, Nefeli A, nënë e dy fëmijëve, e kujton si një person që nuk jepte ilaçe nëse nuk ishte absolutisht e nevojshme. Po kjo natyrë i dha formë edhe mënyrës se si ajo e projektoi dhimbjen e saj në jetën publike. Ajo nuk u mjaftua vetëm me pikëllimin. Ajo hetoi, organizoi dhe ngriti padi ligjore, si në nivel kombëtar, ashtu edhe pranë Prokurorisë Evropiane, pasi arriti në përfundimin se drejtësia greke kishte dështuar. Vajza ime u dogj e gjallë, deklaroi ajo në tetor të vitit 2025, dhe në fashikulin zyrtar nuk ka asnjë referencë për zjarrin, s'ka asnjë akuzë për këtë, sepse s'u i intereson qeverisë. Në janar të këtij viti, sondazhet e nxirrnin atë 33% më të pëlqyer sesa vetë kryeministrin Kyriakos Mitsotakis, i cili mbeti në kuotën 26% dhe më të pëlqyer se çdo figurë tjetër politike në vend. Më 1 prill, ajo e njoftoi zyrtarisht lëvizjen përmes rrjeteve sociale. Demokracia e re, e cila në zgjedhjet e vitit 2023 kishte siguruar 41% të votave, ka pësuar një rënie drastike të mbështetjes, e rënduar nga skandalet e korrupsionit dhe nga trashëgimia politike ende e pazgjidhur e Tempit. Syriza, partia që dikur mishëronte energjinë anti-establishment, tani vegjeton në periferinë e skenës parlamentare. Rasti i saj përbën një paralajmërim për atë se çfarë ndodh kur lëvizjet e protestës përvetësojnë zakonet e institucioneve që synojnë të sfidojnë. Në këtë boshllëk, Karystianou e ka pozicionuar shpresën për demokracinë, si diçka vështirësisht të klasifikueshme, një lëvizje e ngritur jo mbi ideologji, por mbi kërkesën që shteti të përgjigjet për veprimet e veta. Që të jemi në gjendje të ndryshojmë gjërat, duhet të kemi mundësinë për ta bërë këtë, po flasim për pushtet. Ky është objektivi ynë, u tha ajo mbështetësve të saj në Selanik. Ajo ka refuzuar aleancat me partitë ekzistuese dhe ka përjashtuar politikanët e karrierës nga radhët e saj, duke argumentuar se ata mbajnë të njëjtën përgjegjësi për situatën aktuale në Greqi. Për disa analistë, paqartësia ideologjike e partisë, statuti themelues i së cilës përfshin tema si familja, arsimi, shëndetësia dhe transparenca në prokurimet publike, pa një orientim të qartë të djathtë apo të majtë, nuk përbën dobësi, por është aseti i saj më i rëndësishëm strategjik. Në një kontekst ku votuesit po largohen njëkohësisht si nga e majta, ashtu edhe nga e djathta tradicionale, një lëvizje që kërkon me ngulm llogaridhënie mund të fitojë mbështetje nga dyja krahët. Sondazhet sugjerojnë se kjo po ndodh që tani, me një përkrahje potenciale që shtrihet nga progresistët e zhgënjyer deri te konservatorët anti-establishment. Megjithatë, asnjë analizë e ndershme e kësaj aventure politike të Karistianou nuk mund të anashkalojë problematikat e saj. Debati mbi abortin. Në janar të këtij viti, gjatë një ndërhyrjeje në Open TV, Karistianou e cilësoi abortin si një çështje komplekse etike që përfshin si të drejtat e grave, ashtu edhe ato që ajo i quajti të drejtat e fetusit, duke kërkuar një konsultim publik për një çështje që është rregulluar me ligj në Greqi që nga viti 1986. Reagimi ishte i menjëhershëm dhe i gjithanshëm. Si qeveria, ashtu edhe opozita këmbëngulën se kjo çështje ishte e mbyllur. Deklaratat e saj ishin të matura, por duke e kuadruar jetën e fetusit si një temë legjitime të debatit demokratik, ajo iu referua sfondit të saj mjekësor në një mënyrë që shpërfaqi pasiguri. Shoqata e Viktimave të Aksidentit të Tempit është distancuar nga lëvizja politike. Vetë aktiviteti themelues mbarte një simbolikë të rëndësishme. Qyteti i Selanikut, i njohur për elektoratin e tij konservator, i dha ngjarjes një peshë të caktuar politike. Por mungesa më domethënëse e mbrëmjes ishte ajo për të cilën u diskutua më pak. Asnjë përfaqësues i Shoqatës së Familjarëve të Viktimave të Tempit 2023 nuk mori pjesë, ndonëse disa familje e nënshkruan deklaratën e themelimit. Këshilli drejtues i shoqatës ishte distancuar zyrtarisht nga ambiciet politike të Karistianou që në dhjetor të vitit 2025, duke deklaruar se veprimet e saj nuk përfaqësojnë shoqatën dhe se misioni i saj mbetet ekskluzivisht kërkimi i drejtësisë për aksidentin. Pano Ruçi, emigrant nga Shqipëria, gjithashtu prind i një prej viktimave, ishte kategorik në refuzimin e tij. Kam luftuar për tim bir dhe për të vërtetën, jo për përfitime politike. Katerina Moutsatsos dhe identiteti ideologjik i Shpresës për Demokracinë. E ftuara surprizë e aktivitetit themelues, aktorja dhe aktivistja Katerina Moutsatsos i shtoi një tjetër nivel kompleksiteti. E lindur në Kaliforni dhe me baba një oficer të marinës greke, Moutsatsos ka ndërtuar një karrierë të suksesshme në televizionin grek, por edhe në teatrin turk, me një rol të spikatur si Stella në serialin Yabancı Damat. Kjo ndodhi përpara se ajo të realizonte videon virale të vitit 2012, I am Helene, Unë jam Helene, një mbrojtje pasionante e identitetit grek në kulmin e krizës së borxhit. Poliglote, e diplomuar për teatër në Sorbonne dhe prej vitesh mbështetëse e përdorimit të termit Helen, në vend të grek, ajo deklaroi para publikut në Selanik se ishte përgatitur prej 14 vitesh për këtë moment. Në vitin 2024, ajo kishte kandiduar për Parlamentin Evropian me EPAM-in, një formacion nacionalist i linjës së ashpër dhe kundërshtar i memorandumeve të mirëkuptimit. Nëse Shpresa për Demokracinë do të shndërrohet në një forcë qeverisëse, apo do të mbetet thjesht një lëvizje radhe në listën e gjatë të lëvizjeve greke të gllabëruara nga sistemi që sfiduan. Kjo varet nga pyetjet të cilave asnjë aktivitet themelues nuk mund t'u japë përgjigje. Koalicioni është i gjerë, kontradiktat janë reale dhe familjet e munguara shërbejnë si një kujtesë e përhershme e asaj që ka humbur. Ajo që mbetet e sigurt është se, për herë të parë pas një kohe të gjatë, muret e establishmentit të politikës greke po dridhen dukshëm.